Pra të klifi, në më thënë ngarkimi, mba që e përgjithsis, do të kuptojmë edhe këtë, se Allahu Gjeleshu nuk e bën për te mundësive. Në ka bën neve që ne të kemi përgjithsi, se ne ka lanë të lirë, por këtë përgjithsi nuk e bën Allahu aqë sa që nuk mund të mbaj njeri ju. Të gjithë e dim, edhe shpesh i kene ndëgju, për shemë dhe Allahu Gjeleshu nuk thot, la ju kellifullahu nefsen illa wus'aha. Allahu, surat At-Talaq, a është At-Talaq? Al-Baqara. Ka, la ju kellifullahu nefsen illa ma ataha në At-Talaq është, po, në kontekst janë. Thot, Allahu Gjeleshanuhu nuk e ngarkon njeriun për te mundësive të veta.